Nën përgjegjës janë arrestuar dhe të tjerë janë në hetim. Ne si ministri imbështesim hetimet e prokurorisë dhe inkurajojmë që të gjithë përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë. Por thjesht dhe vetëm dënimi i atyre që shkelin ligjin në kulisë qytetare nuk mjafton. Ne duhet marrim masa konkrete që ajo që ndodh të mos përsëritet më. Pikërisht për këtë qëllim kemi marrë dy masa të rëndësishme që sot dua t'i ndaj me publikun. Çdo muaj Ministria e Shëndetësisë do të bëjë transparencën e plotë të gjitha rimbursimeve që Fondi i Sigurimit Kujdesit i Detyrueshëm Kujdesit Shëndetësor kryen për çdo farmaci. Gjithashtu do të bëhet publike sasia e banave të rimbursuara dhe vlera financiare për gjithë rimbursimin në vend, si dhe lëvizja e banave me rimbursim nga importues shpërndarës farmaceutik dhe vlera rimbursimit të farmacive sipas drejtorive rajonale të fondit. Raporti do të jetë publik dhe do të postohet çdo muaj në faqen online të fondit. Nga dita e djeshme, për shkakun, janë publike të gjitha dhënat për muajin prill. Kemi filluar nga muaji prill, sepse në këtë prill kemi çmime të reja banash, kemi listë të re të banave të rimbursueshme dhe nga ky prill recetat me rimbursim janë 2 mujore, që do të thotë në muaj çift ka më shumë ngarkesë se në muaj tek.